Për politikanët një karikatur është rrezikshme, por më rrezikshme është kur për ta nuk ka asnjë karikatur. E kësaj here për mesarti të karikaturës ne mund të marrim përgjigjet e pyetjeve se kush ka arritur më shumë suksese, kush ka dështuar si politikan, kush gjatë fushatave elektorale premtimet që ka bërë i ka hedhë pas krave gjatë mandatit si kryebashkiak i Tiranës dhe kush i ka realizuar ato. Të gjitha këto veprimtari të tre kamberve të 15 vjetëve të fundit, të Edi Ramës, Lulzim Bashës dhe Rion Veliajt, u arikthen në kujtes për me sarkazmës Bujar Kapexhiu. Të ekspozit, gjithçka, tema, subjektet, janë të ndjekura hap mas hapi i kryetarët për punërat e bukura që kanë bërë, për punërat që kanë thënë do bënë dhe nuk janë bërë, për punërat shumë interesante, për punërat, më themi, që janë bërë gabim, ndoshta, edhe në një faj. Artisti rrëfen 15 vjet punë në 200 karikaturat e ekspozuara në Muzeun Historik Kombëtar, ku nuk u ka lënë asgjë mangët profileve të tre politikanëve nga ditët e tyre më të mira si drejtues, bashkëpunimet mes tyre e deri tek ato vendime që në kujtesën e njerëzve kanë lënë gjurmë negativisht. Edhe nëse janë goditur, ato kanë treguar që kanë bërë diçka, kanë qenë në qendër të vëmendjes, kurse të tjerët janë më tashmë të harruar. Etja për një zhvillim urban modern të kryeqytetit, menjanimi i deputetëve opozitar nga partia, taksat e larta për shtresat e ulta apo deri tek shëmbja e teatrit kombëtar, përfaqësojnë edhe vetë mendimin e artistit. E kishim një teatr në shëmbull. Ne po themi po ndërtojmë. Atëherë ne kishim një teatr, e rikonstruktonim, ndërtonim edhe një tjetër dhe bëheshim me dy teatra. Sa më tepër institucione kulturore, sepse vetë kështu me anë të kulturës ne kemi më kollaj për të hyrë në Europë. Ndërsa kur e pyesim Kapexhiun se cili profil e ka ndihmuar më shumë në punën e tij si karikaturist, ai përgjigjet se: "Të them të drejtën, ai që është më plastiku, më i lëvërdhishëm, më i papritur aty, padyshim që është Rama." E këndonë se me të gjitha bëmët e ti, me të gjitha paraqitin e ti, me të gjitha batutat e ti, naturisht është më interesante dhe më jep mundësin mua si karikaturist të bëj forma nga më të ndryshmet që ndoshta nuk kanë patur fatin të bëjnë karikaturistat të tjerë në botë me kryeministrat e tyre. Ekspozita vazhdon që të qëndroj hapur në Muzeun Historik Kombëtar.